Më 24 shtator të vitit të kaluar një grup i serbëve të armatosur sulmoi policinë e Kosovës në fshatin Banjsk të Zveçanit duke vrarë rreshterin Afrim Bunjaku. Gjatë përleshjeve që pasuan u vran edhe 3 sulmues serb. Kosova e ka cilësuar sulmin si terrorist dhe e akuzon shtetin e Serbisë se ka gisht në të. Serbia i ka mohuar akuzat. Në fillim të këtij muaji Prokuroria Speciale e Kosovës ngriti akt akuzë kundër 45 personave për këtë sulm. Përgjegjësinë për sulmin e mori Milan Radojčić, ish nën kryetari i listës serbe partisë më të madhe të serbëve në Kosovë, e cila gëzon mbështetjen e Beogradit. E në lidhje me një vjetorin e sulmit në Banjsk dhe vrasjen e rreshterit Afrim Bunjaku në një bashkëbisedim me Bota Sot ka folur opinionisti Ded Preqi. Opinionisti thot që ky rast i Banjskës jep një mesazh të palakmueshëm rrjedhës së marrëdhënieve në mes Serbisë dhe Kosovës. Rasti i Banjskës para një viti ku në krye të detyrës u vra rreshteri policor i Kosovës Afrim Bunjaku nga terroristët dhe kriminalët serb të Vučićit jep një mesazh të palakmueshëm rrjedhës së marrëdhënieve në mes Serbisë dhe Kosovës. Populli shqiptar i ka disa tradita të veçanta që në raste të tilla e gjen forcën e vet për të qenë krenar para armiqve duke e fshehur lotin dhe vajtimin, por kuptohet jo edhe dhimbjen në zemër që ka për të gjithë ata që kanë rënë në krye të detyrës si dhe për heronjën e kombit të vet Afrim Bunjaku. Mtej Preqi thotë që nuk mund të harrohet sulmi terrorist i Banjskës lehtë pasi ishte plan i pist nga Beogradi. Sulmi terrorist serb në Banjsk të Zveçanit nuk mund të harrohet lehtë nga asnjëra palë sepse gjëmat dhe vajtimet e nënave për bitë e tyre ishin pa dallim. Ky agresion do të ishte një plan i pist i përpiluar në Beograd për të aneksuar pjesën veriore të Mitrovicës së Kosovës. Dhe kjo ngjarje e terroristëve serb në Banjsk do të ishte jo e papritur sepse siç thot një fjalë popullore, kur këndon korbi i natës rreth shtëpisë mund të ndodhë diçka e papritur. Nga ana tjetër duhet të themi se koncepti i këtij qëllimi po kuptohet në një mënyrë formale apo të thjesht, por jo në mënyrë të qartë sikur po trajtohet nga bashkësia ndërkombëtare duke e ledhatuar hartuesin dhe projektuesin e këtij plani, kryekriminalin Aleksandar Vučić, i cili kriminalet e kësaj ngjarje në krye me Radojčićin i amniston dhe i mbron brenda territorit të vet, shpjegon Preqi. Sipas opinionistit, ky sulm kishte për qëllim që të pësonte një tragjedi më të madhe. Duke vazhduar ai shprehet kritikues për ndërkombëtarët që nuk e kanë ndëshkuar Serbin. Këtu para së gjithash duhet të mendojmë fort mirë se nga ky plan kanë mundur të pësojnë apo të shkaktohet një tragjedi me shumë viktima dhe të ndizet një luftë frontale në mes Kosovës dhe Serbisë që do të ishte e pamundur që edhe NATO do të merrte përgjegjësinë e saj. Ngjarja që shkaktuan terroristët serb në Banjsk të Zveçanit do duhej që bashkësia ndërkombëtare një rast të tillë ta trajtojë dhe shqyrtojë më me kujdes dhe seriozitet duke mos e ndëshkuar Serbinë për një rast të tillë të terrorizmit që përveç domethënies se një agresioni ndaj Kosovës do të kishte shkaktuar rrezikshmëri edhe një shpërthim konflikti apo një lufte të mundshme në rajon. Në fund opinionisti thotë që kisha serbe e këtij manastiri është çelësi i kësaj ngjarje dhe do të duhej të mbyllet. Çfarë kuptimi do të kishte mbyllja e kishës serbe në Banjska 2 apo 3 ditë para përvjetorit të kësaj ngjarje, sepse vetë kisha serbe e këtij manastiri është çelësi i kësaj ngjarje e cila është e kyçur në këto rrethana bashkë me shtetin e Serbisë dhe kriminalin Vučić, të cilët shkaktuan një ngjarje të tillë në shtetin e pavarur të Kosovës për ta destabilizuar këtë vend. Në secilën pjesë të historisë në mes Serbisë dhe Kosovës, kuptimi i të cilave nuk mund të shprehet përmes koncepteve të thjeshta të rebelimit serb që në çdo rrethant të rrezikut dhe turbullimeve të kohës bëhet fjalë për një dëmtim biologjik,